Ndalo. Nëse po kërkon pushime të zakonshme, vazhdo më tej. Por nëse do pushime pa stres, gjithçka të përfshirë dhe pa kompromise, Ulin Boutique Hotel është vendi yt. I pozicionuar direkt buzë detit. Hap syt. Deti është përpara teje. Mbyll syt. Dëgjon vetëm valët. Vetëm 12 dhoma ekskluzive, sepse ne zgjedhim cilësinë, jo turmat. Ambient i qetë, modern dhe super komod. Perfekt për familje, çifte dhe këdo që kërkon relaks të vërtet, jo kaos. Restorant në hotel? Po. Mëngjes a la carte i përfshirë në çmim? Absolutisht po. Shërbim në dhomë? Sigurisht. Hyrje falas në pishinë e përfshirë plotësisht. Shezlong dhe çadra si në plazh, ashtu edhe në pishinë. Peshqir plazhi të përfshirë. S'ke nevojë të marrësh asgjë nga shtëpia. Parkim i garantuar, zero stres, zero humbje kohe. Pa kosto të fshehura, pa pagesa të panevojshme. Këtu, çdo gjë është menduar për ty. Det, rehati, shërbim, stil, të gjitha në një vend të vetëm. Ulin Boutique Hotel. Jo thjesht hotel, është mënyra si duhet të jenë pushimet.